detyruar ta them mendimin tim. Jam i detyruar ta them mendimin tim. I detyruar patjetër, kur pyesin aty thuan dhom drejtimin, jo të çash kokën gjithë ditën. Nuk jam i detyruar. Edhe jetosh për mua, po ik tani, hajde. Po jetosh për mua, po ik. Nuk jam i detyruar të them atë çfarë. Kur do të pyesi Blak se mbëri Ariola pyetje, kur do të pyesi patjetër jep përgjigjen, po jo të më çash kokën gjithë ditën. Gjithë ditën me këtë gjë Blak, kaq po. Po falso je ti këtu që don situatë me jurin të ndërtojmë. Kur do pyetësh jep përgjigje, po pa të pyetur të japësh mendimin tënd për një gjë time. Po mos bisedën time, ishte ti që ndërryve më shok, s'ndërryva unë. Nuk të ndërryva unë. Ma futej që këtu me Francesca. Ndërryva unë. Ma futej që këtu me Francesca. Nuk ndërryva unë më zotrin. Okej, mirë. Ti s'ke logjik. Të kërkoj ndjes, të kërkoj ndjesun. Të pranon ndjesën? Më vjen shumë mirë që çdo herë kërkon ndjesë. Të kërkoj ndjesë. Më vjen shumë mirë që ke të fillon të reflektosh. Të kërkoj ndjesë. Në emocja del do të shkoj. Meqense zorë muhabetin që jemi njësoj si jashtë. Po. Dhe ti ke thënë që jam njësoj si jashtë, mbaj mend në një nga diskutimet që kemi pas që ke thënë, kur je i dashuruar, që është dashuria për ty, do të thotë të vësh tjerin para vetes. Po. Ishte konsiderata para te, kam thënë. Jo, kam thënë edhe kënaqësi. Emi Çarçi ka, unë kam thënë se do të zgjem kush e ka thënë tani po. E kam e them dhe jashtë. Të vësh tjetrin para vetes apo gabo? Okej. Po në rastin e fundit, pse nuk e vure njeriu që do para debateve? Shiko, kjo është një pyetje që mua më është bërë gjithë javën, e kupton? Është e njëjta pyetje, thjesht e formuar. Po, lutem, po zemër. Po, shpirt, të dua shumë, hajde. Shpirt, kjo është një pyetje që mua më është bërë, ishte një nga pyetjet si Juli. Kur? Se di po, një kontekst ka. E një nga gjërë si gjë. Dhe unë po të them, jashtë, nuk të ndodhë ty kjo gjëja, ore ty i dashës të zhvonuar në një replak. Të zhvonuar më zëmë. Po, është më një soj, është më një soj. Do me të në ti tani, për diri sa se vure, para debateve. A, mirë. I bje që o deklarata ka qenë fejka, jo që bërë, që të dashurosh e vë tjetër në para vetës, ose... Para vetës se kam e gjithmonë. Nuk të ndodhë jashtë kjo. Gjithmonë. Se kam parë. Se? Sepse... Si kur të mos kishte dyshime të mardhënja juj... Dyshime nga kush, nësë jetoj për tjerët, jetoj për vetën time, ola. Orë, që dim në që mendon ti më dhe? Po pra, unë jetë një orë për të themo në që do lëjra, nësë jetoj për vetën time. Ti mund mendoshi se dojqë. Unë dua për vetën time, jo për ty, që të mush më njën ty, e upton? Kjo është gjithë me gjithë. A të dëgjosh një sekundu? Unë ta vetëm një pytje në falë, vetëm një dhe ikë, se të disnistë. Po një pytje. A, e ke dhe atë pytje. O, ju në dhe nëse ja ke bërë pytjen, dua që mu të më përlutë të lutë. Që më lërë të. A ke ndryshu mardhënje me Edin? Jo. Jo? Në që momenti? Si afrimitet. Jo, jeni njësoj. Po? Si mas asaj që ndodhi dhe... Mas kujt, se këtu ka ndodhë sëtë mirë. Si për para rukëtimit dhe mas dronit edhe gjërave edhe shplarjes, lajkë... Jo. S'keni ndryshu? Pse? Kam ndryshu? Ti e vërtet, e? Ti isha i vërtetit. Ti isha i vërtetit dhe unë isha falsa. Po? Pse ku kam ndryshu, Roblek? S'po të kuptoj, ma bëj pjeti më sakë. E mora përgjishër. E mora po ta kuptoj dhe unë. A, po kështu, që prandaj të mlerë mos forma. Mos forma, oke mos forma, po t'i njëroj tani. Sa, do t'kuptosht ti... Shumë mirë fanderit. Këtu të regojt sa inteligente, sa impretje. Si jam më burë, unë jam bosh o burë. Jam bosh, jenë ju inteligente të shpirë. Mua falso mos mundoj. A se dini me këpo mërë e një. Mua falso mos mundoj. Ke kamerat. Së të më dëndë. Falso mos mundoj. E ko të vetë. Po qartë vetë me meriton. Qartë vetë. Shkona i tashi. Një e dy njit me njën i tjetërin. Po shkona me top se vjenë në kapë zënë mua. Ka përshua, ka përshu Romeo. Të pyta. E ko të vetë. Po Alali të pyta. Të bëra pytje. Se po ma këthen këshu. Të krijaj me to. Ta bëra miqetësin më të madhe. Po pse po bëte bashk? Po të kthej. Po pra. Romeo e ka vetë. A e din, po po ta diçka ka. Ai situatën pa tjetër që të vetën e ka. Po që është fake edhe është të merr fake. Por jo për atë që do të jote përgjigje. Nga hiçi plasën lulët edhe këta. Pa. Sa ja kam bërë unë. Nesë varja. E mora fare para se të vazhdojmë. Nesë varja. Gjërat janë dukshme. Si do që të nuk të zëven nësë alenamento. Jo e ka thënë kërë. E vetë një dhe të në kërë. Jo, unë me memorien e kam... E kam thënë se e majmen ka që një parë. E bana, se lema, ku e pesër ndaj?